Jami pastaja që gjatë gjithë kohës e zdramatizon të këtë fakt, ton, duke të treguar shumë moderne, edhe është në fakt, po vetë rrethanat e sollën këtë, që u emocionua faktikisht shumë, bo, si dëmë shikojnë, edhe unë që i qetësoja, veçim për shumë, se jam prindrit i kam shumë modern, janë tipar, mos kimi rak fare, ata, mos e kimi rak. Qa bëndë kështu shikosh në pasqyrë, regullon të flokët, të pasqyrë e makinës? Edhe unë isha shumë kështu, se... Okej, kjo është e para histori që unë kam. Ka që rëndësishme? Jo, me vërtet serioze. Se jam qënë, kam qënë gjithmonë më shumë janë angazhuar në bas ëndrave të mija, le temi. Kështu që edhe unë emocionalisht e përjetoja shumë. Por mundohesha ta qetësoja, mëse çka kokën e kështu. Por, kur shkuam në Itali, në aeroport, aty fillova ta ngacmoja pak gjatë rrugës. Ku po shkon ti? E lyrë ti kështu, ku vishet si kështu, po ata do të shohin nga koka te këmbët, do filloj mami im, andaj po këtë. Duke e ngacmuar. E kjo që gjatë gjithë kohës ishte çliruar.